Në kuadër të festivalit të dramës Shqipe, sot në teatrin e shtetit e Gjilanit, ka pasur për të mbajtur shfaqja Marksistët dhe Leninistët e Zvicrës, prodhimi teatrit Adriana Ferizaj, por kjo shfaqje është anulluar për shkak se njëri nga aktorët e trupës është infektuar me COVID-19. Menjëherë, kjo shfaqje është anulluar duke u zëvendësuar me një tjetër. Sot në orën 18, në teatrin e Gjilanit, uri përsërit shfaqja Viganët. Edhe sot, sala ka qenë mbushur me spektatorë, çfarë dhe tregon etjen për kulturë të qytetarëve gjilanës. Me regji të Ilir Bokshit, shfaqja Viganët u luajt sot në teatrin e shtetit të Gjilanit me një kast profesionale të aktorëve: Alban Shaiqi, Ali Demi, Artan Selimi, Aurita Agushi, Ernest Zymberi, Fitore Jashari, Gani Rahmani, Kushtrim Qerimi, Lavdije Idrizi, Safete Mustafa Baftiu, Patriot Osmani dhe Trinda Asani, të cilët bën një interpretim të shkëlqyer. Viganët, me trup të mëdhenj, me fuqi mbinatyrore, me tipare të jashtëzakonshme, na vijnë të teatralizuar, më ndryshe, bazuar në eposin ciklik kreshnikve, që populli i njeh si këngët kreshnike. Ato tashmë janë në rrugëtimin për të njohur institucionalisht edhe si trashëgimi shpirtërore botërore dhe me vlera universale njerëzore. Viganët, gjigantët, kreshnikët, dramat dhe stili tyre jetësor me tipare njerëzore dhe hyjnore, me dobësi dhe mallështi, na vinë në skenën e teatrit, ngjashëm siç na vinë universalisht edhe dramat e tjera nga qendrat e civilizimeve të ndryshme në përhistori.